Frikohesh ndonjëherë për tyne? Kur, hiq, po shka mu friku? Unë e njoh aq bukur, Kuranin e njoh. Asgjë nuk Me bëhet. mirë se Shefqet Krasniqi. Ba, nuk di s'ka ai se një fare, as i referohet në Kuran. Ju jeni më i dijshëm në ligjërim, në shpjegim, në zbërthim të Kuranit se sa Mulla Shefqet Krasniqi në Tërnava për Pa, shembull. s'diskutohet na jemi s'në një fare, hiq Kuranin në Musafin, Në Tërnava. Po hiq fare s'ka lidhje me Kuran ai. Po normal. Se ato e kanë kriju atë frekuencë që ne mutut, kur të folin ato ne mutut, apo? Frikohesh ndonjëherë për tyne? Kur, hiq, po shka mu friku? Po shka mu friksu? Nga çfarë do lloj situate? Hiq nuk Nga friksohna, po debati, hiq pas po. Nga Po, polemika njeri, deri te Po njeri, shqetësimi dëgjoj, për sigurinë dëgjoj, tuaj. Unë e njoh aq bukur, Kuranin e njoh. Asgjë nuk Me bëhet. mirë se Shefqet Krasniqi. Ba, nuk di s'ka ai se një fare, as i referohet në Kuran. Ai me u referu në Kuran nuk të kish thonë ti fetë qiellore, islami, krishterimi, hebraizmi. Hebraizmi nuk o fe, hebraizmi është gjuhë. Ha, është ashtu ajo. Kurse judaizmi është Besim. besim. Është ashtu ajo. Këto as terme që njohin o vëlla. E tash vim të dhe pse thova e frikosh, dëgjoj. Asgjë nuk bëhet pa lejen e Zotit. E pove skenën që e kisha. Unë e mujsha me vra njerin. Tash para një jave. Po, kur një hajn ordiner, Hajn ordiner. Po, mujsha me. të cilën e Po nuk e bona. E kishe zënë në shtëpi. Po, thash Zot. Me lejen tona i ka hi këto. Ma pranon thirrjen, Jo, ma pranon thirrjen Zot që ai të bëhet i aftë për vetveten. Kështu lute. Po. Ke zënë hajnin Po dhe edhe fala. dhe e fali, e lut me këtë... Po që të bëhet i aftë për vetveten, të largohet prej punëve të këqija. Jo, po, s'po thëmë pe marrë me... Ja, a di ku e kam Tronditje. qëllimin, ku e kam qëllimin se Ju jeni më i dijshëm në ligjërim, në shpjegim, në zbërthim të Kuranit se sa Mulla Shefqet Krasniqi në Tërnava për Pa, shembull. s'diskutohet na jemi s'në një fare, hiq Kuranin në Musafin, Në Tërnava. Po hiq fare s'ka lidhje me Kuran ai.